Дали си крими Ларго и Армен? Ларго и Тай, ете сигур обиекти. Армен, Ларго и мене! Pasojë, është një ketë që të rafa. Do më tash, e shumë me në pasojë.
duhet për çat shkak me marr namaza apo me ni. Po na, ata s'ke puna namaze apo. Ne s'ke çe të noi për 3 muaj apo. Ne s'ke marr ata këta gjumë. Ne kishu son. Edhe ne kishu shumë rrë. Se mos të gjasi çe ki po ti. Edhe ne kishu shumë rrë. Çe ish kur po bëj na shaj. Çe ka gjera me dorë. Shaj me çe ka gjera me dorë pa me ti tha e matrafa dhe. Çe ka ti tha e matrafa. Ai na shaj ti dha ato shaj. Ne ka problem. Esa folha aí, baixa. Aí, baixa essa folha. É só tu bater. Ela faz, ela é pura, Ana. Ali lá. É do meu dia, só ver me. Hoje é da lume. Já. Ou se crê, tu do scanning drain. Scanning drain. Jo policia këtu. Jo policia këtu. Jo policia këtu. Jo policia. Ska nevoj për ndërhyrje policisë. Halal ju kohë të armenë dhe policina për në... Ata finë se kjo është shumë drejtë për drejtë, kam dinë ato shumë i këtë këshirë, a ja ke punin e këtë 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 Ai që ka një mërinda në Biruz. Ai që ka marike që ka një Biruz. Ai është, se ka një ka shumë rekorinë një, edhe po një policia. Ai ka thirë. Ai ka të dhjetë. Ai e ka sisteme në policinë. Ai ka të gjithë në policinë. Ai që ka një mërinda. Ai që ka një mërinda, që e mërë në mirë. Ma, ma, shpenë zetë o sferë. Që du më dhjë policia. Policia po thirë në shqiptarët. Me të shqiptarë po thirë policia. Kjo është turpi botë. Kjo është turpi botë në shqiptarë po thirë policia. Kjo është turpi botë. Këto dhe që ka po një leqe, apo në edhe radikal. Unë përdoj debat shtaf, ka dhëtë kodë këtu, me këshiltarë të kovendë. Në përdoj shumë për këta. Shumë shumë për këta. Dhe të rëve në në pesë dhe këtë të kjarë. Doktor, po këta s'kanë di që kanë vëtu. Shumë për këta. Po këta në këta s'kanë di që kanë vëtu. Në është në vëtu një sen, të rëve të që ka po një gjithë pajishë. Jashtoj të dyrë, Po, mirë një zonë të shantë,
kolonit me të atyre sanitarinë, edhe të folë për periudën e kontratës së ndalimit. A thoni po buxhetin të dështuar të shkrimarisë. Sot ka qenë buxheti skandaloz i cili ka dështuar rrësisht. Edhe po po kur në e bëj zonë, e bëj zonë për të njëjtën birë edhe për buxhet. Nëse më jashtohet që primari i këpër seancës, atër mundë me vazhdu ju seancë. Unë e nëshkoj që të fare. Në moment që aje kanë qitë situatë dhe nuk më jashtohet këpër seancës, edhe në moment që si ishë kretara, këshildarë që u konë, aje ka shkull mikrofonin, edhe i bëjnë një sa misani ju ka për jashtu këpër seancës, që shë mërë drejtë në më për jashtu këpër seancës. Cilja është e drejtë asa mjesë më për jashtu këpër seancës. Edhe brusë më ap Por më rrit komunën këtu, se se ndija sigurimin as kush nuk qojë. Por derisa i kujashtoni këtu dytë, unë e lëshoj sa.